me si në të kemë në studio, profesor doktor Kaplan Sulaj, që është dhe ka fakultetit të biotetnologjisë dhe ushimit. Mjërë se erdhët në e si të kemi në studio, zoti Sulej. Rëth 24.000 biznese do të kontrolojnë gjë vidi 2024 nga aku uja. Ka një kategorizim, i disë atyre bizneseve që i vlerëson si biznese me risk të larë dhe atyre biznese që konsiderojnë me risk pak më të ullët, por po njësoj me rënsi për shëndetin e individve. Në këndështrimin të uaj, për të marrë ekspertizën të uaj, um, cilat janë ato bizneset që janë më prioritare? Ka një lis nga këuja, po, si pas ekspertizës uaj? Pat, më amë mirë që këuja ka ndërmarë një lisën një të tilë për të në futur në skrin të gjithë bizneset ushimore dhe operatorët e bizneset ushimore dhe kjo vjerën naturisht jo vetëm si inisiative e kohus, por edhe si detyrim që ka Shqipëria dhe vënde ynë për të qenë pjesë Europës për të përmbushur të gjitha kushtet e kapitullit 12 të integrimit që është kapitullit sigurisë u Shqimore. Dhe uh, naturisht që është një uh, një akt i cili duhet mbështetur për faktin sepse 23.000 biznese ose operator të biznesit u Shqimore, në Shqipëri do të rispektohen, spektohen ri rivlerësohen për standardet e sigurisë ushimore. Dhe ajo që unë duhet të theksoj sh fakti që në të gjithë këto mori biznesesh ose operator të biznesit ushimor, në të rrisht që akuja ka bërë një klasifikim, dhe klasifikimi është mbështetur në bëjë vlerësimin në bëjë bazë në vlerësimin të riskut. Gjatë ndërvitesht janë, inspektuar, janë kryer kontrole dhe analiza për shumë e er të biznesit u shimor dhe uh, natyrshëm që uh, ka një klasifikim bi bazë në riskut. Uh, por, uh, parimisht në fushën e sigurisë u shimore, më operatorët e biznesit u shimor që shfaqin rezik më të lartë janë operatorët e biznesit u shimor që prolojnë dhe përpunojnë uh, produkte me orgjin shtazore. Mm -hmm. Ky është e grupi u shimeve cili uh, parqetë rezik më të lartë për konsumatorin. Kështu që edhe puna e kuuz, pësoj do të fokusohet në, në këto loj bizneses shushimore. Ajo që uh, duhet patur parasysh është që uh, seleksionimi i bizneseve ushimore nuk duhet mbështete vetë bi bazë në vlerësimit e riskut që ka bërë akuja, uh, sepse kjo është një uh, një edhem para prake, naturisht që siguria ushimore nuk është, nuk orientohet vetëm në në të dhena dhe matjet që mund të keshë bërë në dërë vite për blerësimin e sigurisë ushimore, por duhet që të bështetet që në disa modelime para prake, ose në disa modelime para prake që, që të orientoj pastaj në të arthmen për të, për të orientuar pastaj dhe kontrolet mi bizneset ushimore. Po, kjo në nënkupton po, që mi bazën atyre të dhenave që ka grumulluar në vite, ato duhet duhet të ngrejnë një plan kontrolesh dhe monitorimish jo një vjeqarë, për po shumë vjeqarë për në të arthmen. Dhe një nga këto është përmbushja e standarteve të sigurisë ushimore. Një nga standartet, kërësi standartit kërësori, sigurisë ushimore, standart ISO 22.000, së bashku me implementimin e sistemi të ASAP, mm -hmm. që është kushti kërësor për të produar ushime, për të përpunuar, për të trektuar dhe për të konsumuar ushime. Dhe në këtë morit madhës bizneses ushimor, në kërish mund të ketë edhe më tepër, biznese që duhet përfshihën në ombrellën e kontrolit dhe inspektimit që klarifikohen akuja në të arthmen. Unë nuk e di se qëfar loj seleksionimi ka bërë në klasifikimin e bizneseve e ushimor, por të të kemi parasysh që duhet mullohet i gjithës i në gjiri i prodhimit të rektimit, mm -hmm. prodhimit përpunimit të rektimit, ruajtjes, transport drit të, të volina e konsumatorit. Në në kuptoj që nga prodhimi primar, ku prodhojt në ferm, dhe duket që të, të mbulojt gjithë në gjiri në shimor madhje dhe edhe të kresorante, të kotelet, të, kë të hotelit, cilat aty ku konsumohet direkt të shimi. Mm -hmm. Dhe uh, në këtë uh, pikërisht në këtë mori biznesesh, duhet përfshirë edhe resorante dhe hotelet. Mos të harojmë që Shqipëria është duke u transformuar në një vënd uh, uh, atraksionit turistik dhe pjesa e sigurisë ushimore për turizmin është një nga elementët themelor. Në garancia e ushimit, për jush, është uh, naturisht që është një uh, një element i cili duhet vlerësuar së te përmi. Prandaj, është kërkohet që të gjithë bizneset, uh, operatorit e bizneset ushimor, në të ardhën e të futen në modelin e certifikimit të sigurisë ushimore. Në pas disa vitesh do jemi pjesë Europës dhe nuk mund të konceptojmë që të prodhojmë ushime ja standarteve. Hapja e tregut, hap, tregut e Europian do t'i përbalë gjithë operatorët e biznesit ushimor me, me një konkurencë të re, me një konkurencë të standarteve të bashkimit e Europian. Dhe, për të ka patur për shumë disa vande si që shë Rumania dhe Bulgaria, të cilët Kërë futë në bashkimin vërpjarë, një pjesë e biznes e operatorët e biznesit u shimuar, falimentuar, për shkak të... të nuk kërruan i do standarte. Mm -hmm. Pra nuk ishin konkurus në treg, sankcionet e kontrolit dhe inspektimit detyruan një pjesë të tyre që të kryen in investime, një investime, dhe një pjesë nuk ishin mundësi për të kryen investime, dhe kështu që u dorëzuan, falimentuan. Mm -hmm. Dhe për të mos ndodhur kjo në, në Shqipëri, është mirë që të meren masat me një hershme, i gjatë këtyre viteve në pa në bashkimin vërpjarë, ne të plotsojmë të gjitha e sigurisë u shimore, në mënyrë që futja në tregun e bashkimit Evropian, do minimizojë pas taj edhe humbjet ose kostot që mund të kemi nga, nga panimentimi bizneseve u shqimore. Mm -hmm. Profesor Sulej, ju thatë panoramën e plot, si duhet të jemi në nivellet e duhura, si duhet të mbrohemi si filime, pas taj edhe të jemi gati për atët që e duham kaj shumë, që është bashkimit Evropian, po nga nga tjetër, po ta artikulojmë, ose po ta të shohim uh, konkretisht a e gati apo jo, atër në adër një punë shumë e madhe për pare që duhet, bëjmë si kursësh në këtë rasikurje u shimore që ju përmondot. Ka në fakt të, të bizneset të ju, ju e cekët nuk e di se si e ka bëra këvuja vlerësimin, kategorizimin e riskut, te ato që ka vlerësuar si më prioritare janë thërtoret, përpunimi, qumshti, mishi... Po, po, po ti marim elementët për bërës të kapitullit të dëmbëdhjet, është siguria ushimore, është ha. veterinaria, është është ndeti kafshve, është fitosaniteti, brojtja e bimve. Uh, të qita këta elementë së bashku përbejnë atë që quhet uh, që janë shtyllat e sigurisë ushimore. Ha. Siguria ushimore është një objekt për një tem me i gjerë, një objekt me i gjerë, dhe bërda kësaj përfëshihet shëndeti kafshet dhe siguria ushimore. Dhe nuk mund të konseptojmë sigurin ushimore të ndarë, Ta është një në elementët... produkti pa u marën me kafshët... Nuk është, është një sistem integruar, është një sistem integruar. Mm -hmm. Nuk mund të flitet për siguri u shqibore nëse nuk e të implementuar standardet e shëndetit dhe mirëqanjes kafshëve. Një kosisht, pa. po ashtu edhe në qofë se nuk e standardet e fitosanitetit, të mbrojtjes bimve, dhe të kontrolit produktis të mbrojtjes bimve, ose mm -hmm. uh, të të plerave kemik, të pesticideve dhe uhum. dhe substancave të tjera që përdore për, uh. uh, për të rejtime në bujqësi. Pa. Për të plosuar të gjitha standartet sigurisht që mërë kërkojnë që të, të tre këta element të përmbushin uh. uh, standardet. nuk është e letë. Êshtë uh, janë Grandier, tre, është një, një sektor, kemi... është një sektor mjaftë delikat uhum. i cili ndikohet, ndikohet shumë nga në shumë faktorë. faktorët që janë faktorët mjedisor, uhum. ndikohet nga, nga zhvillimi ekonomik dhe sociali një vendi, sepse në standartet që aplikohen në një vend, nga legislacioni, nga zbatimi ti në, në, në teren, ndikohet nga politikat që nërmeren për përmirësuar standartet e sigurisë u shimore, dhe nga, nga njësër elementës të tjere që kanë dëbëj me funksionimin e kërësisht inspektoriateve që operojnë në fushën e sigurisë u shimore. Mm -hmm. Së të mos dhe komunikimin që duhet kërë inspektoriatet me njëri tjetrin për të, të përmbushur të gjithë zbatimin e, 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 e ligjit dhe të aktëve në ligjohet. <coughs> Te në kuflasin për sigurin u shimore, është të pamundur që tre shtyllat kërësorët funksionën pa njëra tjetrin. Kishim shëndetit mirë qërinë shëndeti në kafshëve, shëndetin e bimbe dhe e treta janë bizneset finale? Janë operatorët e biznesit, operatorët e biznesit u shimor, por që naturisht është pjesa e përpunimit po, dhe... Po, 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 e qërë, a mund të kemë analizën të uaj për situatën aktuale të se cilës prej kësa e shtylla? Pra, aktualisht, sa e avansuar, ose si e menagjon Shqipria? Unë nuk mund të më hoj faktet dhe. që është bërë progres në fushën e sigurisë po. u shimorë, sepse ndër vite, në 30 vite, 30 sa vite tranzicion, ka patur një, një shëndërim total të legislacionit shësigurisë fëshimore, ne kemi transpozuar, kemi marë nga legislacionit europian dhe kemi përshtatur fillimisht shumë akte në, në, në ligjore të bashkimit evropian dhe kemi bërë akte në ligjore tonat të zbatushme në fushën e sigurisë u shimore. Dhe përveç kësaj, ne jemi munduar dhe kemi përmbushur një sër të standardeve sigurisë ushimore të shëndetit kafshve, vetë të fjarë në fushën e veterinarisë, dhe të shëndetit bimve. Kemi akoma për të bërë, pa tjetër sepse legislacioni ka ndryshuar, por ajo që në, duhet të eksuar është që ne kemi të shkruar një pjesë të, të akteve në ligjore, por si është efektis batimit të tyre në, në teren, ku flasë në, në prodhim dhe nuk përmbushën në 100% zbatimi i, i, i gjitha ligjeve dhe akteve në ligjore të fushën e sigurisë ushimore. Ne operojmë bi bazën e një, e një sistemi, që që e sistemi sigurisë ushimore, që është një sistemi integruar, i cili nuk ka vetëm autoritetin komtar të ushimit. Autoritetit komtar të ushimit është agjesia kërvesore që që drejton, managjon, një ah. fushën e sigurisë ushimore. Po bashkë me këto janë dhe strukturat të tjera të cilat janë inspektoriate të tjera që marim pjesë të fush në sigurisë në shumore, së shë shështë inspektoriate veterinarë, mm -hmm. ose inspektoriate fitosanitarë. Uh, dhe uh, mënyre organizimit të akusë, por edhe strukturat e tjera, uh, kryojnë, si të thuash, një vakum në bashkëpunim. Dhe kërkohet që ose të regulojt me akte në ligjore kërdoj bashkëpunimi, sepse shpesherë uh, uh, gjejmë atë uh, Uh, gjej mungesën e përgjëjsis në aktet e inspektimit dhe të kontrolit. Nuk ka një kufit të ndarë me disë prodhimit primar dhe prodhimit dhe përpunimit të ti. Mm -hmm. Sepse, unë po marrë një element mjaftë mjaf të thjesht. Qofse, krasin për qumshin e freskët. Qumëshin e freskët, në momentin që kur uh, vir, kur uh, uh, miret ose kur meren nga kafshët, nga, nga lopët, ose nga kafshët që prodhojnë qumësht, konsterojt i freskët, por me njëherë futet në ftokje. Edhe ftokja që ku kushtet e ftokjes, po të shikosh që janë element të përpunimit. Shpesher, uh, inspektorët e akus, kur gjendën të kë në fermë, nuk kanë të ndrejtën të, të inspektojnë fermën. Po ferma është njësi prodhimi, prodhon që më është freskët. Ta. Dhe shpesh kjo halkë, kjullë e pjesë e produkte kushteve kushtëve në gjenet e zbuluar. Mm -hmm. Rënda e kërkojnë për mirësime ligjore për të, për të për për përfshirë të gjithë zinë gjithë në prodhimi të ushimeve. Unë përmënda një, po ka, ka po, shumë element të tjertë. Pra baza ligjore, lë hapsirë që të po, po, hapsir mos këtë asku shpërgjisi për një proces të caktuar, ose për... Shpesherë ndofë, kjel... shpesherë ndofë, shpesh kjo, unë kam përvojë në këtë fushë, por edhe gjithë se duhet ose në fushën e, po të flasë në fushën e mbetjeve, që është mm -hmm. një nga elementet, një nga elementet kërësorë të sigurisë u u flasim për fushën e mbetjet, mbetjet në shëndetin e kafshve, ose mbetjet në, në organismat e gjallë të kafshve dhe në produkte. Së mund të ka kur produkte në fitojmë nga kafshët. Dhe ka një program komptarët të, të monitorimit të mbetjive në Ministrinë e Bujësis dhe Zhvillimit Rural, e cila drejtohet në nivele qëndrore në politikës, por është mirë që këj plan monitorimi i mbetive të shtrihet edhe të zbatohet edhe nga kuja sepse ku flasi për produktet, këngelet në objekt, kër janë kafsh të gjalla, drejtojt nga drejtoria e veterinarisë, mm -hmm. dhe produktet e tyre, por për produkt për të monitoruar në trek ato, nuk ka kompetencë inspektoriat e veterinar, por ka kompetencë inspektoriat i ushimit dhe ushimit për kafsh, që është në në e akus. kështu që shpesh për realizimin e projekteve të tila gjenden vështirësi realet të cilat nuk arrin që të mbulojnë pastaj të gjithë spektrin e analizë, spektrin e mostrave dhe analizave që duhet kruje në planin e monitorimit të mbetjeve. Uh -huh. Ajo që unë duhet përmënd është që ne duhet mështesim uh, fuqishëm edhe një element tjetër të të sistemi të sigurisë ushimore, cilat janë laboratorët e testimi dhe kontrolit analitik të, të ushimeve. Uh, Ne kemi kryuar tashmë një rrjetë laboratorikë kontroli të kontrolit të ushimeve, që të cilat janë në, në varsin e AKUUS, që shumë laboratorët rejonal të kontrolit të ushimeve të AKUUS, por të ka patur një, një risi në këtë, në këtë drejtim, është reduktuar numri umri tyre, dhe unë e kanë bështetur dhe opinion, me opinionin tim e bështesë reduktimin laboratorëve, në nuk mund të kemi në gjdo qarkë në i laboratorët kontrolit të ushimeve, për shkak të shumë arsyeve, nga arsyeve të janë kapacitetet humane dhe infrastrukturore, të cilat duhet të jenë të përqëndruara, por nga në tjetër duhet të theksojmë që Shqipëria është bërë të një shmjëvënd më i zhvilluar, mundësia për të revizur nga një qarkë dhe një qarkë tjetër është distance shkurtër, këshu që mostrat mund të transportojë në një vend në një vend tjetër dhe nuk është nevoja që ne të kemi laborator testimi analitik në shdoj qarkë. Pa, nuk është komode kjo nësë do kishim burime njërzore? Po të kishim burime njërzore, po Shqipëria nuk ka kapacitetet të tila, duhet jemi që të është shde kosto e madhe, është kosto e madhe infrastrukturës dhe dhe e gjetje se njërzve të kualifikuar në këtë drejtim për fatë të keqë në jemi një vënd i cili nuk kemi në një kryuar një brez njerëzisht të specializuar në fushën e sigurisë u shimuar. Po të shikojmë edhe në brënda akus, kemi levizje personash, largime masive të të inspektoreve, rekrutimet e reja të cilat nuk kanë bërgjë tjetër vece kanë dëmtuar funksionimin akus. Nëse ne do të kryonim një pjesë, ose do të kryonim një Më të shumë të në rasteve, shumë të në inspektorve të kishim uh, një armat të tjilë të cilat ishte kualifikuar. Mm -hmm. Por që të kishte një përvoj shumë vjeqare, uh, naturisht që puna uh, inspektimit dhe kontrolit akuz do, do të ishte me mirë. Mm -hmm. Faktet që ndryshimet që kanë dodhër në aku me ndryshimet e drejtusve, uh, se ndryshimi mm -hmm. i shpejti drejtusve do të siel ndryshime edhe mënyrën e funksionimit pa, dhe të organizimit, managjimit dhe, dhe drejtimit të këti institucioni. Ajo që unë duat teksoj është që fakti që uh, pavarësisht uh, fështirësive që ka patur këti institucion, rrëtëmi uh, është bërë progres, këti institucion është konsoliduar, ka shumë. Uh, ajo që duat teksoj duhet që të, të paktët të mbështetit shumë në profesionalizmin në fushën e sigurisë u shimore. Një hritë në këtë uh, në këtë shkendës ose në këtë disiplin, janë mjaftë të rëndësishme, nuk mund të konceptohet një inspektori cili kryen kontrolët dhe inspektimet, të mos ketë trajnimet, mos jeti trajnua në këtë drejtim. Êshtë një fush mjaftë delikate, pra ndaj shpesherë, gjendën inspektorët për të patrajnuar të cilët futen në, në, në inspektim, por që s'kanë një uri në këtë fushë. Pra ule standart, ka mungesh Ule standart, si mund të imaginojmë si si që mund të kontrolloj një personit cili nuk ka backgroundin në cektuar. Pa. Kështu që më të cektoj që Universiteti Bursori Tiranës, fakultetit ju në bitë në dhe ushimit, pa. posedon të gjitha kapacitetet humane dhe njërëzore të kualifikuar atë cilat mund të vinë në ndihë për të kualifikuar në fushën e sigurisë ushimore. Duke kryuar programe të edukimit dhe trajnimit dhe vazhduar për inspektorët e sigurisë ushimore. Uh, që janë që operojnë në, në AKU, por nga tjetër uh, ne mund të drejtojmë Ministrisë të Bujësisë dhe Zhvillimit Rural edhe uh, të kërkojmë um, sajtë jemi pjesë e skemave të trajnimi të fushën mm -hmm. e sigurisë u sepse shmë jaftë e rëndësishme. Pa nuk fillon nga Fakultetit e Shkenzave të Natyres, normalisht? Uh, Fakultetit e Shkenzave të Natyres uh, nuk e mbulon ekspertizë në, në sigurisë u mos të harojmë mm -hmm. që ushimet të ushimet përdoj në fermë. Mm -hmm. Dhe buqësia është baza e prodhimit ushimeve. Mm -hmm. uh, Universiteti Buqësori Tiranës është një qëndrë ekselence në fushën e buqësis dhe sigurisë ushimore, dhe të kemi gjitha struktura dhe kapacitetet humane për të kryer mm -hmm. trajnimet dhe dukimit fushën e edhe në fushën e sigurisë ushimore. Fakultetit përmbanë ose ka në përbërjen e vet ekspertë të sigurisë ushimore, ka gjithashtu uh, persona dhe profesorat të kualifikuar në vëndet e bashkimit evropian, në fushën e ushimit, shkencave ushimori, të teknologjisë ushimore, ingjinerisë së përpunimit të ushimeve, kemi gjithashtu kapacitetet e humane cilat të mbulojnë të gjithës një një prodhimit të ushimeve. Gjithës si, ne nuk kemi gjetur akoma rrugët e bashkëpunimit, shpesherë unë i kam kërkuar personalisht dërfutjen ose ndërthurja në dy aktiviteteve, të aktiviteteve të AKUUS dhe aktiviteteve të Fakultetit Biologjisë dhe Ushimit për të përmirësuar përstaj për të part, partë për të një impact më të mirë në fushën e sigurisë ushimore. Po, Profesor Sulej, ju e cekët në fakt që uh, nuk ka sigurisë ushimore, po nuk, uh, ose s'kem të re, po nuk përfshim këtu edhe strukturat e hoteleri turizmit. Së të mos në këtë moment që Shqipëria ka pasur në moment, momentin e vetë në qëndë 2023 edhe këtë vitë bion të ketë. Po pashtu u thatë që në ngesë punëtore, laboratorët mirë është të orë, mire, mos ketë, e nga koste financiare që për që në, të hape në gjithë të qytetë. Ka patur, patur një skemë të mpërpara, ka qënë 12 po. laboratorë rajonale, është reduktua numri në 7 dhe ka mundësi që të shkoj të, si pas të dhena vetë mija, të shkoj në 5. Po. 5 laboratorë të fuqishmë rajonale, të cilë të mbulojnë, do mbulojnë nga 2 ose nga 3 qarqe. Mm -hmm. Dhe e, për Aja mua, për Po për mua është një njakt zyrtar, që unë kam bështetu në okay. gjatë reorganizimit në të, të, të këti uh, sistemi të laboratorve, është bërë një studi fizibiliteti për laboratorve dhe është arritu në konkluzionin që uh, në Shqipëria të ketë 5 ose 7 Personin tim është më mirë të ketë pesë dhe të mbuqishë, të, të mirë organizuar. Të mirë organizuar dhe të, funks... dhe të mbështetur fuqishë me infrastruktur dhe me burime humane. Po, të janë më eficienti se është përndarje në eqartë. Pa tjetër është më eficienti dhe naturisht po. dhe dhe akuja, por edhe dhe, Ministria e Bujqësis dhe Zhvindimit Rurare ka më të detë për, për të mbështetur pesë qëndrat fuqishme, mm -hmm. se sa të po, të mbështes 12 qëndra të shpërndarë në të gjithë teritorin. Po teritori. mirë, ju e cekët që në, në gjithëto ras duhet bërë një punë kolosale e cila ka nevojt dhe për fuqi punëtore të kualifikuar. Ju e një akademik, si e shikoni interesin të të rind, orientor, orientor të Una, të ajo, e të rinjët, ku për orientohen të rinjët? A e këtojnë se të një ushqimora e duhe një gjithë të tjilë? Për fatë të keqë, ka një trend të të rinjëve të cilët tentojnë që të edukohen kryesisht në shkencat të tila si që janë shkencat juridike, të shkojnë në ekonomistë ose të mjekësisë këto janë degët më të përgjëruar. Dion këtë trend? Këtë vazhdo në tje trend, por unë në do të qikojmë trendin e së të arthmes. Dhe duhet uh, mos të harrojmë që uh, ne kaluam një para disa 2-3 vitesh, ne kaluam pandeminë. Dhe me njëhja në pandemin dhe në krizat duke se sa sajrënësishme shfushë e ushqimi dhe sigurisë ushqimare. Po të, po të shikojmë qëfar ndodhi me me shmimin e ushqimeve pa. në pandemi dhe në, në krizën që ndodhi në, në luftën që të ndodhi në luftin për shkaktë luftës në Rusi. Ukrajin. Dhe kjo filluan që të kishte mungesat të ushqimeve, por ucenuan pasaj dhe element të sigurisë ushqimare. Kur ka krizë e gjithë një, ka të senimet të, të, të sigurisë ushimare. Dhe unë theksoj që uh, ushqimi dhe jetë problemi të ardhmes. Këtë nuk e themë unë, për e kanë thënë... Uh, o. uh, edhe organizatat. Edhe organizatat are, dhe tjera, po. që, që mërë me politikë, mm -hmm. uh, po e në kosishtë edhe shkencëtar dhe studius të mërë me fushë në ushqimit. Ajo që numri njerëzve në, në botë po rritet të mërë progresive, mm -hmm. uh, burimet e ushqimit po reduktohen për shkak sepse... Uh, po reduktojtë si përfaqja e mbjell, ose si përfaqjet e kulturave në bujqësi, po se fermat e kafshve, por nga nga tjetër, po ndodhjë ndryshime klimatike globale, të cilat do të vështirësojnë pastaj edhe prodhimin e ushqimeve. Jemi përbalemi, për në disan përbalemi në ndryshime të cilat nuk varen nga nga, nga, nga ne. Mm -hmm. Por, uh, unë bëjthirje që uh, fusha ushqimit, fusha shkencave të ushqimit, e ingjinerisë së ushqimeve, uh, uh, e teknologjisë ushqimore, uh, dhe jetë të rendisë arthmes. Pa ushqim nuk a jetë, dhe unë këtë e them, dhe nuk mund të konceptohet që shëqëria e njërzore të zhvillohet pa, pa standarizuar dhe pa, pa pas. patur, pa patur uh, pikërisht specialistë kësaj fushë ose njërës të edukuar në këtë drejtimë pa patur interesa po, në ushqim. profesor Sulej, mendoni se duhet lënë këtë trend në dorë të lirë, pra të vijat të herë kur natyrshëm shëqëria ndërgjësohet nga faktorës si që mund të jetë tjetë pandemija së një luft, apo mendoni që është vetë shteti i cili mund të përcaktoj një trend të tjilë për të rinjë? Unë duhet të uh, deklaroj këtu që mm, trendi është një trend që si cili uh, shpesherë uh, shkon edhe në rukë të gabuar. Hmm. Janë mekanizmat regulator, janë politikat të një shteti, ato të cila duhet uh, të orientojnë pastaj edhe në fushën, flasë fush në fushën e edukimit, të arsimit lartë. Ajo që ndodhë në Shqipëri është fakti që miratohen ose të gjitha kuotat që shku, që uh -huh. uh, të shojnë universitetet. Të të referohemi tregut, kemi një një shtim të numrit të ekonomistve, të juristve, dhe uh, ka një reduktim në minimum, po thuaj se munges në treg të specialistve të buqësis, dhe, buqsis, dhe të ushimit, të shkencave të tjera bujësore të ekonomisë të veterinarisë, unë të flasë për ushimit, sepse pa, atë mbulojë. Po, tjetër. Por, uh, duhet të uh, prandaj bejthirje që uh, duhet të ketë një politikë të zgjuar në miratimin e kuotave. Uh, musë që një fakultet të miratoj 2.000 kuota. Mm -hmm. Kjo është kjo Pa, i sa është nevojshme bej... në treg. A i sa është nevojshme në treg. Tregu është aji, tregu është aji që duhet përcaktoj mm -hmm. uh, pastaj edhe rekrutimet e reja në, në universitetet nuk mund të alem në uh, rekrutimet në universitetet e në rëndjet lirë, të shkojnë adhe nga tjetë. Kjo është një politikë e gabuar, mm -hmm. sepse qëfar do bëjmë ne do, do të nëzirim në trek uh, masiv, uh, një trek masiv do të qojmë të e për... Bingopje. Bingopje të, të specialiste, mm -hmm, cilë mm -hmm. që ishtë kanë efekt social, pa tjetër sepse do rritet papunësia, nuk ka vënd për të gjithë punë, nuk ka vënd pune për të gjithë. Dhe kjo, uh, pak naturisht që do të sjellë pastaj edhe probleme edhe në, në universitetet një pjesë e universitetve të boshatiset, edhe do të lëzojnë një pjesë. Por kjo mund të ketë një efekt të më vanë shumë për sëri, sepse një tipë fenomeni që ndodh mund të ndodhë dhe atje ku nga për tregu. Pa. Pra të ushë një rreth vicios, mm -hmm. ne duhet të parandalojmë këta. Do të kërojmë balansa në edukimin arsimin e lartë, sepse balansat e në ato që, që sigurojnë një pa. zhvillim të qëndrushën për këti sistemi. Po, e qartë. Zotisulaj, falemderit shumë që ishit pjesë e jonë.